إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله عز وجل في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا أما بعد فلا ترين من أقلمة كتابنا الله عز وجل كي يوسط فنسو وسط جسيس أتفع لدروي بريتي دبت بريتي دين دفال القول نسى صلى الله عليه وسلم يقول محمد صلى الله عليه وسلم وأشهد أن شيء الله عز وجل شوف بيتم بفهمين من دين شوف نتيجة مزدين dhe mbi gjithë ata që e pasojnë atë për të njërë deri në nivën e gjykimit. Prej të mirë të shumëta që Allahu Azza wa Jall në ka ndëruar me toja të shumëta, mirë po kryesorja pas udhëzimit në Islam, edhe pas Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është e mira e madhe e këtij libri, Kurani që e kemi në duar tona. Për fat të keq, këtë Kur'an, Zoti xhelleu ala ka zbritur që ta lexojmë. Ta studiojmë, të mjekohemi me lezimin e ti, mirë po përfat të kjerë shumë dhe njerëzve, janë të ditur në përshkencët të ndryshme, janë gjenje të dëndërojmë, përgjithrojmë, mirë po nuk janë gjenje që të ullëm dyjo, të mësojnë me talën e ti lezimi, edhe pastaj të mësojnë lezimi në Kur'anin. Allahu Azza wa Jall në ka spjeguar dhe në ka treguar për disa cilësi dhe në gjurit të ti libri familjarë, mirë po ajo që e zgjova sot është se Zoti xhelleu ala ka zbritur gjithashtu këtë libër shërues, mëshirë për imanlit, për besimtarët. Për ta thënë Zoti xhelleu ala ka në surën Isra, "Wa nunzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun." Kemi zbritur këtë Kur'an e që në këtë Kur'an ka shërim, ka rahmet për kur o Zot, lil mu'minin, vetëm për besimtarët. Wala yazidu zalimina illa khasara. Ose për femohuesit, dhe ata që se pranojnë këtë libër qëllor, për ta është vetëm dëshpim, edhe është humbje. Andaj, Zoti xhelleu shanuhu ka zbritur sëmundje, për mes të cilave, neve Zoti dëshironë, me na provua kemi për një me këtë lavi të hajnë nga Allah. Zoti xhelleu ala dëshironë, me në kalim këtë fe për mes provave dhe sëmundjeve, a i dëshkon që në pastroj prej qënohave. I përkajim e Rahimullah ka thënë, në libën e Tizadu Dhaar, kush dëshkon që Kur'anin të kjetë efektin e ti kërësor, kush dëshkon që të gjejë shërimi për mes Kur'anin dhe lezimin të ti, duhet pa tjetër me pas bindjen e dhejë që Allah e ka zbrit këtë libër dhe që këtë libër Allah ka garantu që këtë libër është shëruës për të gjitha smundje. Për të sërë është që i gjithë njerëzit e kufizojnë shërimin në Kur'an. Thonë që kikon edhe për psikiatrë. Shkon të psikiatri, thë dhe ki Parkinsonin edhe e mbyt me hapë, e blokon krej. Qetër të shkon të mjeku, qetër kështu, vetëm për smundje shpirtërore dhe shkot të ajë që është adekuat dhe në Kur'an. Allah Azza wa Jall ka thonë Kur'ani është shërues për të smundje, pa kufizim. Ashtë të përpore, ashtë të qike, ashtë përpore. Dhe qëtë së mund të vijimri Allahu të së poqenë. Nëse shërimi nuk e gjithë Kur'an, pasha Allah në ki probleme gjithë shërimi që të ku. Për të sërë se Allahu ka garantu që ki liber në shërruës. Dhe dhe të që do, edhe dhe të shëshmija ma një e ti rrëzë në tërësu. Shumë dhe pejgamberi së Allahu ali u sene, e kam përjetu së mundje. Shikoni, dhe shëshmëria atë normal, ka qenë pak ma e lecë, ka qenë gjopë një kamikës në Allah, valim se. Erë një grupë të një kërkua dhe Allah dhe i thajarë, së në Allah. Ka kalun të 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 për muajshme, mujurëve. I kun kalun zakonshme të orë që akë dhjetë e spondalet. Ata tha për nga mjezëram, kjo gjakë që i përden, nuk është për mujurëve dhe për është për i mene dhe qopë. Erë për së dy një grupë tjetër. Thajarë, së në Allah, thërë kanë kalu shumë ditë, u dashë në pasturë,
derken van Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor, derken eşedonet kabul. Çünkü derken aleyhi lâne ibret disat venen fermez mayda edhe cevabını kudalı pasaj oraya. Me ndonë në gjërata që kaloj ka përmjur asë falet, asë nuk e lëve mjë, asë nuk e lëve mjë, Pra të syet, konsultoj e mjërë, por një përësysht mene dëgjoj i lezimin e Kurani. Shkot të një rojgjën e sushëm të lezoj e Kurani, nëse shpeqe ka marë fajza që nuk ka pas problem në përmjurë, që është kujsi ka marë me lezimin e Kurani, gjysore, ka fillu ka dhërru mjërë. Ka pas fajza që kvjetje marë me lezimin e Kurani, ju ka lërgu. Pse ka përdojnë hapa, ka përdojnë barna, s'ka është që s'ka ndalë, Kurani e ka ndalë që të dhirë. Pra të syve, shpeshe në ndodhë neve së nukje me në hapë prej shumë shkaqeve, prej të shkaqeve të së kërë është, e para të dhe rohë që ma për është nervoza të tjepër. Pashka që ka thonë për jatë e së tamë, shejtani i njëri në përmenat e njëri u gjokë, qashtu që është gjokë që shkonë gjokë, majë, knajë, poshtë, qashtu një mi shejtani ma përë, e nëse ti te i kalohesh në nervozë, se kontrolohë në vetën, pasaj shkaqet, smunje nervore, pasaj shkaqet, qëgjeri, pasaj shkaqet, probleme në drukë, pasaj shkaqet, loj, loj smunje. Pse? Për shkak se një mamë qimë në pejgatesën që mos më nervozo. Kontrolloja vetër, nëse një nervozë dhe një pishpijes, nëse një nervozë ullu, mirë abdes, piri së një farë, nëse nervozë atë tjepër së te i kalohë, pasaj edhe në kontrolloja. Rasë që të që u prapë me të vahën në mesin e jetëve, dhe marë ka qenë edhe se frekuentimi i krimi në gjemi është nëjë madhe, kam në lëtë, mirë po me që dhe, edhe se për islami, për jesë për para, po për para, e lija po frekuentu në gjemi, prap njëzit kam probleme. Qëpa probleme? Problemi që është faqë në mesin e jetëve është së shumë prej të rime. E po në poshën e mirë, fejur e martuat, mirë po kur martuat, dhëllohuat dhe s'ka pas, s'ka mësime, me pas kontakme. Bashkërëve që po halë, ku që e përpojnë që të tjilë? Kontrolat e mjeku s'ka kërshu, për dhe nga hapa s'ka kërshu. E në hapëni, a e të përsin, vjellë edhe që të keqen. Pre ka parë ka këtë të poqe në nësë? I riu në të rishtu në martu, i riu në të rishtu në të kupun, haqia në të rishtu në dalë me zi, që përshka disa dasha keqe dhe të cilët po përndohen me e lejti shushrin islame. Pre lejti në përash për hapja e madhe dhe shpesh të maqis. Një nështë në pas frikë, para tre dhe në pa afirë në konsumë, jo i ka të një tonë, haqji, njërë për i ka të një të të një, thini djali vetë, hajde se jonë zonë me papë në haqji. 72 vjetë një rotë, ka dojnë me zi, 30 vjetë në familjes, me pas një jetë për mirë, ta shmenë se për më të nashë, ka shku në haqë, ka problemi njëri. Edhe në shkoj me qysh në me qyre që më kohë bërë, e ka pas të psikiatri, 8 kohë e barëve, shfarë së punjere ka për një zonë, ishë bo njëri si robot, u hyna, që është njëri a robot, shka ki njëri qëtë. Pse, kur u vërtetu, e qëmë të njëri atë të që të në Koran, u vërtetu që njëri s'ka ashtë pa kinson, asë ke kinson, asë ka kuqet, është njëri prej për prej maqisë e ka pas parë, por e ka shkua se ta shumë lau, se ka pas në qimë që e ka marë. A ndaj, e nusë a vërma së gjemë që zoti të ruaj, të i tonë, të reja tona, muslimane që i kjenë sëri të Allah dhe së gjemë, andaj, se cili për jeve që me ndonë, me gjithë sukses, me gjithë nukëturi, me gjithë shërim, jeshtë të kurmani, jeshtë të Allah që e shënë mu, babaj këna me hu po, babaj këna me hu mundi, edhe pasë këna me gjithë suksesin. E dyta, shpeshër njerëzit ka mëhuan të njëjtë atë sure i lecohon pacientve të të kush ka efekt shërim të të kush jo. Kurani është njëjtë, a jetë të të njëjtë, ku a problemi? Problemi është të dërgoa që pasë të gjithë që do, këtë trukë me di në Zotit, edhe me lejnë në Zotit. Nëse Allah në të shëron që ti më shëru ka urci këtu, që fa urci e? E para ka mërë në maja, është se Allah të shëron me pa këtë gjendje, do me ta ndi zoni, se si shëru është përëcisht, të haron për o djerë e kamizë. E haron Zotit tonë, jemës pasë pasë pijës, pasë lukës i pasë dënjofë. Edhe është marë mirë me lejtë që këtu i smut, me në marë, që sa më shkërosh, më të pas pas një linje, edhe me thikëm qafën. A ka ndonë një gjëti, pa shkallojnë për ndonë. Te këtë dhe të në ndonë në Kosovë, njëri si ka leshu që njës të rrgje, ku në shkash, të lërgu me qia, mua se tim për e kofë të nëmë. Se, s'ka hapë ka shkallon që kisë, o shkërosh të përbidaj me posë këtë. A da i një fejë në kohë me i në kresë. Feja është me qefë, e jo me zonë. E dyta është
Pejgamberi i Zotit të ndërruar që ka 18 vjet, ju prish shtupin, ju prish lëkura. Pejgamberi Allahi, edhe dukur, jo mërzit, por filloi një ushtu doza e smurjes, kur filloi një përshpëri që i nani. Vezvese e ndërruar që ka në shumarë onë, se sot me dhim poma, trupi, kryja, bërë që krej, vezvese nuk përbalohet, rrash nuk përbalohet. Edhe ju me zëmë fa, Allah e se ki pra, vëdhkur rabbehu, vëdhkur e jube, irna dhe rabbehu enni mesen je shëjtanu, binus bimu adhe, përkujtojnë e o musliman ku dhe jubi, e qoj kryt ljarë dhe ta, o zot, shëjtani i mëmkuar, po më bëngon edhe po më bëmë cytje, s'po muj me dru, tërë më të jetë dhimje, shpata dhimje trupit e puna sabër, cytje e shejtanit, s'po muj me dru. Me zvesë të jonë ronda, ma të mëna se do smunje qëtë, se smunje një dimë për dhe, edhe shka ki, me më këtë kropim me zvesët, pas taj të tim, ka mja dojnë, ka dojnë e dojnë. Edhe zotën që në shërë buqë, Allah vazë në gjithë me erën të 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 bukër dhe si të të ti më zonë ata që nuk e dinë që islami është kruka vetme e shpëtimit. E në zotë që në vada që ta trajtojnë Kurani si libër që e morë. E në zotë që ta lezojnë një libër edhe të qëroni për meqë të tri libri familjarë. A da i bush kërpon pozimin, shërimin, sukses, jashtë të Kurani dhe zotit, a i vetëm ka me bërë në gjithemi. Barë të Allah, në i vëllë të mërë këfirë Kurani o sune, o në farë një jërë në fime, kultu, u dhe me sëmetu, ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم